Bëhet fushatë intensive, si më përpara, si do të shkojnë këto ditë deri me 28? Po, në fakt, tashme fushata ka mbaruar, kjo fushata që të bëhet këto 12 ditët e arshëm, sot dhe 11 ditë tjera, do tjetë një fushat krejt tjetër, nuk është ajo që ishtë deri me media, sepse me të vërtet, pa me qeni pa anshëm, dhe më thonë popullit tur, 50 plus ka thënë që duam rotacion, duam ndryshim. Dhe këtë Erdogani e shprehe shumë qartë në atë komunikimin, në atë fjalimin tradicional që e bën mbi balkonin e partisë së tij, që tha ne kuptuam tashmë çfarë don populli, populli don ndryshim, populli don paqe, populli nuk don një agresivitet, populli don demokraci dhe ne tashmë këtë kuptuam dhe këtë do të japim përgjigjen, do të japim të gjitha ato çfarë kërkon populli pas 2 javëve dhe besojmë që populli do të jetë me ne. Po të njëjtën gjë edhe Kılıçdaroğlu, opozita, tha që populli tashmë do jetë me ne, sepse këtë ka të reguar krejt qartë, që për herë të parë, koltuku i Erdoganit u trondit, dhe populli është për ndryshim, dhe këtë ndryshimi jemi ne vetë, sepse ne premtojmë demokracinë, ne premtojmë atë që Erdogani nuk i ka bërë që 20 vite.